Jo, jemi këthy në studio, edhe sonte me termin pak ma heret, gjysore ma heret, për shkak të emisioni sportiv. Kështu që kemi pas një animuj ditë të mërkurëve dhe tajteve, të mërtëmartëve të mërkurëve, kemi pas prej orës 10. Pas gotë ma shumë, po kemi njerë të pjesa musafirit, cëtë ka shenë një ditë shumë eronë, për shkak të bastisjeve, arrestimeve që ka ndonë vendës. Me mu sonë në studio për me komentu pak situatën, krejt të dhe tashmë dhe lojmet e fundit që i kemi tashmë në momentet e fundit, e kom në studio advokatin Tom Gashi. Më rame, Zoti Gashi, mjë sejnë, mision falderit për kohën e konsideratën. Falderit për tes. Zoti Gashi, që thashtë edhe ma jere, cëtë është një ditë shumë eronë, së përdu me bo paralele, me kurzjesë, po diska shumë me papritën. A është tashmo, spisot, zhvëtarisht të kemi finalizimin e shpejt të zhjigatë speciale, që ka ndodhe, kemi pas bastisje, në fundi kemi tash që konfirmoj edhe shefi grupë parlamentar të Levizit dhe Ndosje, Themelusi Use Kosta Zep Selimi, ju konfirmua këta akuza, lojmet e fundit që vinë nga Shqipnia, pritët, flitët për mundësin që nesë edhe Zoti Thashi, pas nesë Zoti Veseli, të uthojnë drejtë gjykatës speciale, që ka pëndohë? Po, na faktikisht këto ditë të vështira, për kombin tonë, faktikisht shqiptarë, por edhe për ne shqiptarë të Kosovës, për posaçërisht për ish pjesëtarë të UÇK-së, është dashi t'i presim, dhe kjo ka qenë përgjegjësia e deputetëve të 3 gushtit të vitit 2015, të cilët me një lehtësi të papare kanë votuar gjykatën speciale, dhe nuk mund me kuptu se pse posaçërisht do të deputetë që i parë sot të PDK-së, të cilët ishin të befasuar dhe faktikisht të thanë që nëse këshin qenë të vedishëm që shënë tani, do të tërheqnin votën që atëre kanë dhonë me aqë, do thëtë me aqë lehtësi për formimin e gjykatës speciale. A në mashtu të kontartë, se të ashtu një të narrativat që kemi gabu, ka se gabim, i e ka bëfos që për këmishu shok, ta është dhe prezidenti pasër të zaka kuzës. Absolutisht. Shka ndodhë, që stikot kjo me degradimin direktu? Për shkak se ndërkëmtartë nuk kanë thonë që gjykatat, prokuroritë dhe policia që japin vërata. Pa ato kryjnë hetime, pas hetimeve kryjnë arrestime, dhe thësë si që është rasti sot i Zotit Jakub Krasniqi, dhe gjykatat nëse dikene gjenë fajtori japin dënime. Dhe thëtë ka qenë një themini mashtrem i zyrtarve tanë të lartë politikë dhe shtetëror në vitin 2015 që me lehtësi të papar, do thotë, i detyranin edhe deputet e partive të veta që ta votojnë gjykatë. Pjesë i kësaj është edhe presidenti. Në atë kohë ministrin për cilën është akuzu, pemaron, po pështon vetë. E pjesë i kësaj e këtë akuzë, pjesë i këti jetimit, është dhe Zoti Thashi. Bili media në Shqipni
Syrinet për shkruan që gjasa të ullëthej nesër dhe presidenti janë shumë dhaja. Unë më dhej që zëti Thaçi, me qenë se përmene me emër, nuk ka mund me besu në 2015 se mund tjetë vetë një prej shënjestrave të gjykatës speciale, dhe ju i dini që aj me sa zelle ka shty për para punën për formimin e gjykatës speciale, dhe pastaj e dini që në 2017 do thotë të ishin faktikisht zëti Thaçi, Haradinaj, Veseli, për edhe të tjerë që u bashkuan me 22 dhe torë viti 2017 që ta shbëjnë gjykatën speciale, dhe në mënyrë hipotetike po flasë, nëse ishë bëtë gjykata speciale. Atëre do të formojë një gjykat nga AKB-ja, me të cilin faktikisht na friksoni neve, i friksoni deputete vetë, deputete kuvendit Kosovës, që në mes të dy të këqijave të zgjedhin të keqen më të vogël. Do të formojmë vetë një gjykat kundër vetë vetës, se për ndryshe rasti do të shkon në AKB dhe atër do të kemi gjyqtar, prokuror, kineze dhe rësë. Do të thotë, neve për na kuptojnë këta që për na shojnë, nëse ishë bëtë gjykata me 2017 si pas kërkesis së Thaçit, i cilin 2015 nishte për gjykatën speciale, rasti do të shkonte në OKB me kinezë dhe me rësë. Do të thotë, një qështje që truni i shnosh nuk e pranan, sepse kjo nuk do ndodhë të kur, do të thotë që këta deputet të vi në lejthitje pa kërkes të shefave të tyre partijak që të formojnë një gjykatë t'i hetoj vetëm krimet e supozuara të UÇK-s, respektivisht t'i hetoj, ta hetoj vetë vetëm rë, kështu thonë në gjuhë populore. Pse si t'kim gutisët? Po, nuk ka nevoj... Apo do këtë si në guti, apo... Diska që kështë mujtë me qenë e regullë për i gjikatës, kemi pas një gjikatë, cëla me vjetët tona, për i 2015-ës, ka flajt, ka nejtë, sëtë që omeni më ndjesë. Jo, unë fidan... Edhe terrorizohë me pamit që kemi pa, terrorizim me pamit që kemi pa, sështë edhe paradoks që përmenë ati për asëmin e emision. Kemi pas situatë... Zëllën si Milošević të shky parlamentari Serbis, zëllën si u që kësët vjen arrestot, dhe nuk kemi pa refuzim diri stasht i gurave të si që dhe ka pretendu të bëjë këtë gjatë vitit 1998 dhe 99, dhe na me Serbinë nuk kemi pun të mira që na presin raport me gjyqësi. Dhe thëtë Serbia, se cilin pjestar të UÇK-së e qunë terrorist. Po kur i konvenon, a janë thojza, po thëmë, edhe me terrorista bisedon dhe negocian. Dhe thëtë të keni po që Serbia ka grumbulluar prova të thëtë të rejshme për mes shërbimeve të tyre dhe këto i ka dërgun në gjykatën që kemi formu na vetë. A pe kupton loja sa e ranësh, do thot, ne kemi formu formalisht një gjykat, edhe prova ka kriju Serbia që i ka dërgu formalisht e minë gjykatën tonë. Kjo për bjen që këta njerës kanë menu disa për i tyre, s'paku që kur nuk do të vinë për balë gjyqtarëve dhe prokurorëve të një gjykatë që formalisht e kanë kriju vetë dhe tash nuk po mujnë menalë. Oshë sigurisht situata shumë e randë, sa i përket për shamull sëtë, bastisis prafërsisht ka zgjatë një i 30 orë në shtëpinë e Jakub Krasniqit, mirë po situata ka qenë edhe Majeran, 25 shtatorë, kur janë bastis zyret e organizatës e veteranve të UÇK-s. Aty kemi pas me dhjetra e dhjetra polis, dhe thëtë të themi që ka qenë njësia e njëjt, dhe faktikisht kemi ardhë një situatë ku integriteti ushtarit të UÇK-s ka ardhë në pikë pytje, por jo përshkak të policisë e Ulexit, as jo përshkak të saj njësijet veçan të policisë së prokurorisë speciale në Hagë, po përshkak tonëve. Me qenë se këta e din kër e votën të një legjë për gjykata, për prokurori, edhe për polici me që ata kime pas punë. Këta nuk kanë votu një gjykatë që me ndërtu shkolla, as me ndërtu spitale, as me ndërtu, do të thëtë, objekte apo institucione për të mirë felta, për të mire në qytetarëve të Republikës Kosovës, por kanë kryuar dishka një mënë strëmë që s'po mujnë menalë edhe nuk kanë me mujnë menalë, sepse nuk ja kanë qitë një pikë, sa do të zjarë. Zotë i pashë këto e kemi s'kanë një refuzim të zyrtarëve të lartë. Sigurisht. Që ka ndodhë sot mësun më nxesë, me pa, me masa, da e një shkryj parlamentarit venit, figurës kërësorë të zyrtarëve të lartë. Askush nuk mund të gëzot me situatat të ilan. Po, në arrestim, bastisje, terrorizim, bili patën narrativa dhe paralele, ma to që ka ndodhë të thënitën, zotit Jakub Krasniqi, 20 vjetë mastiriz, e njëta situat dhe torë bastisje, qashtë ka ndohë? Une nuk mujnë me dash në asë një variant ma shumë Jakub Krasniqin se që dojnë familjarët e vetë. Dhe posa që është i keni patë deklarata në media i që ka mujtë mi pa, sepse në shumë herë ka qenë të njërit prej vlëzërve të Jakub Krasniqit. A i përmeni me emra dhe me mbi emra, si pas ti kush jënë fajtor. Dhe nuk mujnë me konë dhe thëtë maj afert me Jakub Krasniqin se a i vetë. Kur a i akuzoj krejt hierarkin shtetërore të tonën. Kjo është skandali sa ka ndohë. Se të hujtë nuk kanë fajë, përshkak se tujtë nuk na i muren durët me na i kapë neve dhe me na detyru me vëtu gjykatën speciale 2015-ën. Po, dishka që më vete. Sigurisht që zëdhënësi i Milošević tash, të thëtë Dačić, është kryetari parlamentit Serbisë.
Dhe sigurisht që sot ne kemi pa që zëdhënësi ushtrisë qytetare të Kosovës dhe ish kryeparlamentari jon është arrestuar dhe gjendet tani në burgun e Hagës. Po kush i ka fajet këtu? Do thotë këtu na smujna me fajsu Serbinë, sepse Serbia përjetësisht është fajtore në raport me ushtarët e UÇK-s, po nuk mujna me fajsu se prej saj nuk mujna me kërku mshirë. Na faktikisht duhet t'i fajsojmë udhëhecit politik dhe shtetëror tan, sepse këta e kanë fajin. Është shumë lehtë tash me gjujt gurë në Serbinë, do thotë edhe është e lejuar për shkak se të gjitha krimet që i ka kryer këtu i ka kryer Serbia, e jo shqiptar, dhe unë besoj që asnjë ushtar i UÇK-s nuk ka kryer krime të nivelit të krimeve të luftës dhe që është edhe më e rënd, tash kemi edhe akuza për krime kundër njerëzimit që mund të kryen në kohë të paqes, do thotë jo në kohë të luftës. Dhe kemi një situatë jashtëzakonisht të rëndë që ja kemi kriju vetvetes, po kjo mund të jetë, siç e tha para do ditëve kryeministri Hoti, që tha, ju s'keni pa ende asgjë. Na mund tjetë që edhe deri me sot i kemi 5 të akuzuar, zyrtarisht, personi i parë është zëti Salim Mustafa, pastaj kemi Nasim Haradinajn, Hysni Gucatin, sot ashtë arrestuar dhe Jakub Krasniqin, ndërsa në orët e pas dite u bo e dishme me një postim të zëtit Recep Selimi, se edhe ai ka marrë një akt akuzë që është konfirmuar, është njoftu të që është konfirmuar. Këtë pyetja është konkrete, zoti Gash, që është figuat se të arrestimi, kemi një reagim edhe të sami lu shpakur. Kemi nga gjukata speciale me Recep Selimin, ta do të vazhdojnë, të të mund kemi në ditë të ashme. Kemi në ditë të ashme, pasë të që ka ndohë të menzjes, që spikot kjo, kemi se të stashme të momente një reagim edhe të sami lu shpakur. Lu shpakur për thët edhe Krasnisi do të ishte përgjisi ku Selimi nëse do të pranë të ndonjë ftesë. Bastisjen sot të zoti Krasnisi, arrestimin, pa diska që ka qenë njerët që i ka shkuas një tesë, që dhe shtroli së dio leksit, kërkush së mune me arsitu, mirë po, kjo ka qenë kërkes e gjyqtarit, procedurës para prake, në hangë, ata e vendosin tash për neve, jo na për vetë vetën, na mujna me postu, mujna me arë në emision të rte, mujna edhe me vajtu bashkë nëse duhet, për kur gjehesh nuk ndryshojmë. Do thot, dikuj ka rash zhetoni, si kur dikuj, e pa, do thot, në ditën e sotme, që, për thot, nëse kishtë qenë situata e tilë, po paramenohë për shambull në situatat e arshme që do t'jenë, do t'kemi na arrestime dhe të tjera, nuk do t'nalen me 5 arrestime, që faktikisht me 5 të arrestuar që do t'jenë me ditën e nesërme, do t'bët numri 5 i të arrestuarve. Kina informat? Jo s'kom informatave që të që thati ma herë, do t'thët media që do t'thët, po japin lajme që në ditët në vim, pritet edhe dërgimi apo lajmërimi vullnetar apo çysh dush merre edhe i zotit Bastisje dhe i mosa parastim dhe Bastisje dhe roli Oleks mund të arsyetohen mirë po ata e din pse kanë ndërmarrë këtë veprim hetimor morët një veprim i tillë un smuj me thon pse për shkak se as i kanë pa vendimin po duket se as avokatet e tyre nuk e kanë pa as vendimin as sakt akuzën ata kanë pretenduar që mund gjejnë eventualisht prova sepse un nuk besoj që kanë kërku libra të Jakub Krasniqit sepse librat e tij janë publike do thot librat mund mu gjet 1 milion vene, sepse nuk ka libra të cilat janë zindur vetëm në bibliotekin e ti, por besoj që ata kanë mund me kërku dokumentet të caktuara, apo thjesht një kërkes e prokurorit që gjyqtari ka mendu që është favor të hetimeve dhe në të njëjtën kohë i është bërë me dije që akt akuza ndaj tij është konfirmuar dhe kanë marrë me veti me urdhër të gjyqtarit dhe faktikisht është fati i tij sikur i pjesëtarëve të tjerë të UÇK-s. Ata arrestojnë njërin pa e shuar akt akuzën, pa e njoftuar pa bo. Ata drejt kanë, me qenë se mëse pa pas drejt nuk e këshin bo këta heq, edhe dikush i kishë nalë, ti e pa për shemull kryeministri jo në zëti Hoti dhe qeveria jo që i përshëndeti, po thjeshtë deklarimet e tyre stereotipe që nuk përzije në punë të drejtësis dhe është qështje e drejtësis dhe ne të gjithë besojmë që ushtarët e UÇK-s dhe dalin faqe barë dhe dhe të lirohen. Dhe thotë, këto e në deklarata që i përsëritin, të njëjtë ati kanë thonë me 25 shtator kër janë bë bastisje marra menëse në OVL të UÇK-s, është situatë paka shumë ngjajshme sot me zotin Jakub Krasniqi dhe nesër dhe tjenë situata të ngjajshme apo të njëjta me të tjetë kur gjyqtari besan që duhet të kryet një mision i bastisje sepse mendon që mund gjenë prova që ta konfirmojnë apo në tarme në gjykim që ta vërtetojnë apo ta mbështesin akt akuzën që tashma po dijet që janë të ngritura. Na maherët thëjshëm se ti e tha për 5 vjetë thuja se gjykata speciale ka nejtë në heshtje. Unë nuk jam nëjfar ekspert ku me di që fare, po jam që kuj që jam, edhe shumë herë kom deklaru edhe të te dhe në televizionet të tjera, që mund ka friksu dhe thot kjo farloj qëtsije e gjykata speciale, sepse këta pëdojnë rastet që i marin mësmi humë. Të thot, na kemi pas me djetra e djetra ushtarë të UÇK-s, që janë gjykuar
edhe tek misionet e huja, do të të unmikut e uleksit, edhe në gjykata tona, edhe në gjykata ndërkomtare në Hagë, në tribunalin e Hagës për ish Jugoslavin, dhe shumica dërmuse prej tyne janë liru të pafajshëm. Po kjo gjykat duke që e ka pak ma seriosisht, edhe duke që i kanë marrë mësimet për 20 vjetë, të thëtë që me shqiptarë duhet me siguru prova jashtëzakonisht të fuqishme, sepse shqiptarë t'i ndrojnë lafe. Të thëtë, në prapa vi, mujnë me thonë qëre Fidani e ka bo këta e këta e këta, po kure qëtë t'i në gjykim, thëtë, jësë kom thonë, jësë kom ditë anglisht, jësë kom ditë gjuhë tjera, jo kom në nënshkru të dishka pa më përkëthy, të thëtë që mendojnë që me këto mujnë mi dëpsu dëshmit. Ta sistemi është krejtësisht ndryshe, atë që e thare Gjep Selimi, dhe thëtë që unë krejtësisht pajtona me te në një televizion, që tha përse cilin ka mu ditë deklarata e ti kush ka ka folë. Dhe thëtë ato qështjet që kush ka kënu e kush s'ka kënu, kush ka qenë bëlbëll e kush s'ka qenë bëlbëll, sepse deklarata ti në qizohë në mënyrë krejtësisht të leqme, dhe sepse li ti jepet një kopje deklaratave atyre të dyshendve, jo dëshmitarve. Shtu që i bie që në një periudhë kohore në të armen do t'jenë transparente deklaratat e se cilit ushtarë të që kësë. Se sa dollë ka shpejt, 5 vjetë heshtje. Veç gëmë, mirë po, dishka tjetër, na arkivat nuk kena mi pas të armen, do pëthët, mund me aludu kush ka ka fol, por gjykimet që janë publike, kanë mu pa. Arkivat Kosova, para mënos sa shtetit dëbët, ka formu një gjykat të vetën, kinset vetën, të cilin as gjykata specialis pe pranën, sëpse nuk i as logo, as nuk i as një shenë që gjykata speciale e pranën Kosovën si shtetë pavarur, edhe në fund, kur kryet mas një 10 vjetëve prej dite sëtme, pak ma shumë, apo pak ma pak, në arkivat nuk kena mi pasë dhe nuk e dim x, y, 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 që ka folë, dhe më dhonë, është dishka që pa prapësht e damshme, sepse këto ka daldale, kje gjykat speciale, pi dridh ka pak themelet edhe shtetsis tonë. Do thotë, vetëm imaginoje që s'kemi të bëjmë me shtetin tonë, me Kosovën, po supozojmë me një vend tjetër, se na letë kemë na me thonë, supozojmë dikun në Afrikë. E na shpedim që Afrika është shumë e zhvilluar se Kosova, edhe në shumicën e shteteve dhe rasteve kanë bërë shtetas shumë që e dojnë venin e vetë, se këta tanë, edhe që monë, o, ka dalë vlasë atje, kryetari shtetit, kryetari parlamentit, edhe zyrtarët më të lartë të atij shteti kishin qenë të akuzuar për krime lufte edhe kundër njerëzimit. Ma mërmenja Babik që ti veç e kështë hek atë fase dhe ma se kështë këqyrë, edhe nëse kështë dashtë me shku në i farë pushimi, me në i farë veni të kanë shumë për shamull që po supozojmë edhe në vende egzotike, Maldive apo diku tjetër, me thonë që okej, kryetari shtetit tyre kishë qenë një akuzuar për krime të tila. Pi bjen që kjo përveç që përdomtomi na si kam, po damtomi përjetësisht, edhe ky dam dhe tjetë edhe masi që nuk jemi te edhe une gjallë dhe generata tjera, përshkak se këto metën histori është shekullin 29, nuk është dishka që ka ndodhë shekullin 10 apo në 14 dhe nashta po, nashta jo. Nashta e kanë shkru histori tërqit për shqiptarët, nashta shqiptarët për tërqit, po kjo është ta shekullin 29, gjithë shka inqizot, gjithë shka dokumentot, edhe është shumë e damshme përveç tjera, që kjo gjykat speciali është edhe një eksperiment i lojit vetë, që u qëtë mesajë shteteve të caktuara, që mësë vinë situatë si ne, që kemi arë. Do thëtë, mësë vinë situatë se mund t'ja u kryoj një gjykat speciali dhe atyne. Po, që është edhe shumë ma e keqe. Na tash, faktikisht në arenën ndërkomtare, se na këto generatës tonë, përveç tyre që janë, do thëtë shumë atrisë, na nuk kem nevoj mjë osfigu kush ka kry krime këto, sepse për thëmë pakerano gjdo emision mi përmen dhunimet e vrasjet e shmive. Por ne e dim, zëvëndësi i kasopit është krytë paramentuari sërbis, i cili para 4 ditë ju bënd thiri, kërcë në poblën e vetë, nuk ka zoni ku jem arrezat masive, zëvëndësi i një ushtrije shqitimtare, sot gjerë rastot me skena bombastike. Zëvëndësi i Miloševićit, i kasapit të Balkanit, i kasapit të shumë luftrave, 4 luftra në Jugoslavi, kanë negociu, kanë hangre, kanë pi, do të thotë një tavolin pak ma ofër se që jemë në tëjden. Do të thotë këta ka nejt me të, zyrtarisht, me daqicin, apo nga. Negocimi me të është ta mështi dajtina? Po këta ka negociumër me të, ta është veç momentin, do të thotë, së dikuj që pivjen, ajden se kur pivjen topin, do të thotë, në penal, edhe mëshoj, ta është ajden se cili që pot vjen në i fari deje mirë, që me thonë, okej, ku është ferë këto? Edhe unë i jam për fjallë që përdorën, do thotë edhe janë fjallë shumë qëllume, që zëdhënsi i Miloševićit është krye parlamentar, zëdhënsi u QK-s edhe krye parlamentar jonë është në bërgë, në hau. Do thotë, po kjo kishte me qenë kështu, edhe shumë fjallë e mirë, e fort, edhe shumë komptare, nëse këtë gjykatë kishë kryu OKB-ja, nëse këshmi pasna një gjykatë për shamëllë si tribunalin e Hagës për ish Jugoslavin, edhe pi bje që po ankomi që ata faktikisht me dy kute, me dy, do thotë, pi kanë dy standarde.
për sërbë ndryshe, për shqiptarë ndryshe. Ndërsa, na e dim kush ka qenë agresori dhe shtetet e NATO-s, e dim mas njëri kush e kontë. Tonë ti me ngrej pa di akt akus, ndaj një njeri, për shamon si pozitave, të mrena strukturës kushtarake, ka qenë komunikime me media, zëvën si soj. Nuk ka qenë komandant i njësive, nuk ka qenë toger, nuk ka qenë major, nuk ka qenë komandant, ka post tok vetin, ka qenë zyrtari, cili ka post për të tyrë komunikimin. Nuk ka njëri normal që mundet eventualisht mi shku menja me përkrahë akuzën e konfirmume asë Jakub Krasniqit, asë Recep Selimit, asë Salim Mustafës, asë ka që i popresin mu akuzun, asë Im Haradinaj, e Hysni Gucati, dhe asë disa të tjera, që na thëj kja e ambasadori Amerikanë, mu së tut një fëtë shumë, se në vezë dhe takt akuzat. Sukurman, mu së tut një bre, dhe qokolada, këni mi pasi, i hani edhe arrot këtë farpune. Po jo, bre, e përmeni ti pasojat në aspektin i pjarë. Krasniqi, nuk mundet kërkush dhe thët me sulmu, për kur që heq, mirë po pretendimet e prokuroris, ata dika kanë mi bazu këtë varsane, janë kur të bojnë publike akt akuzën, për shamull si kur që e bon pjesresht publike, akt akuzën e Salim Mustafës. Një akt akuzë qesharake, një akt akuzë e pa bazume, një akt akuzë që mu më gjajke krejsisht në akt akuzën e dështume për Rustem Mustafën Remin, dhe të gjykimin që ka qenë 2001 dhe që ka gjatë rrëth 13 vite, dhe duke që ata edhe vetë peshojnë, t'i pasa seriozion, letëzojnë në gjykim, akt akuzë të redaktuar, dhe ja u japin aty në praktikanteve, aty në zërtarve ligjore, mi letëzue prokuror rinë kështë si shefa, edhe në prapavi, që mësënë ju se kini me pas punë shumë e shqiptarë. Dhe thëtë, kjo është krejtë fajë jonë, po Jakub Krasniqi, dhe thëtë, si zëdhën si UÇK-s, ka qeni hierarkin matë lartë të UÇK-s, dhe ju a jeni të e kuptu, a së pëdëni me kuptu. Gjukatën speciale që kemi formu në vetë, ajo intensa t'i ka në zyrtarët matë lartë të UÇK-s, se tybe nuk i interesën në i farë ushtari i thjeshtë, përveç që mujnë me përdorë dikon në adem me qitë mes të akuzave të tjera, që dikush edhe ka mulirun këto farë akt akuza, edhe intensa e tyre është hierarkia ma e lartë e ushtrisë lindarë të Kosovës, sepse ky ka qenë qëllimi i përjetëshëm i Serbisë prej momentit që kanë hup luftën me 12 qershor vitit 1999. Prej që asaj dite, Serbia ma neve nuk në pushtën me tenka, as me aeroplana, as me ushtar, as me polic, as me paramilitar, se nuk mundet. Pse s'mundet, janë një milion arsye, janë NATO-ja, jem ne, është Amerika dhe situatë tjetër që nuk e kem tim të sotit. Pa ta qas jenë fërcu, edhe këta tonë qas jenë likështu, dhe të qëtëton të din, të i kryu kushtet për veti, për rethin e vetë, për partijak vetë. Po dhe këtare përshkojnë kjetun, kërë përdej sa këtë një tur përshkojnë atje. Këta tante ja u mundësun, dhe thot, edhe ministrit të Miloševićit, që pak ma shumë se ky zëdhën si Miloševićit, që dërgu shtëpi të barë. Jo, jo, po këta tante ja hapen durët mërë, ja hapen durët, në Washington, dhe thot, tipave të tilë, që e kanë pas të ndaluar, thuja se përjetësisht hynë në shtëpin e barë për të negociuar qështje të tila, sepse që e Amerika, jo e Trumpit, a e Amerika e maheret, po është një Amerikë, si kemë 2-3, e bombardoj Serbin bashkë për shkak edhe të politike së, do thot, njërit prej ministrave të Miloševićit, i cilit dalke, me Kalashnikov edhe i cilit deklarojke. Për një ushtarë sërbë të vramë, du të mi vramë 100 musliman Bosne. Do të që kjo është presidenti i Serbisë. Edhe na pranojmë me ta, jo mu fotografu, po që përdo Trumpi thuja se edhe mu përqaf me ta për shkak të dënën shkrimeve që prap janë të damshme për Republikën e Kosovës. Po këthemi të shpicia, së shurë spekulot kjo, ndodhë i thash 5 vjetë, folëm për këtë ideja së arimë, po thash që kjo ka qenë, fidankë ka qenë efekt ditën e sëtë me përshamëll i ke marrë dy prej figurave shumë të larta të ushtrisë lindarë të Kosovës, dhe thëtë Jakub Krasniqi, Recep Selimi dhe për një ditë dhe thëtë janë dy prej figurave kryesore që janë të akuzuar dhe janë të konfirmu me akt akuzat në Hagë. Unë për sërrisë edhe njëherë vetë vetën, ajo pritja e gjykatës speciale, dhe thëtë për vitet të tëra, ka qenë për mu e frikshme, sepse lanë duke që i kam pregali pas ma mirë të tjera. Se du me pas si skena filmike, të ditë si vetë ta, do me thonë, në zoti Krasniqi të tjeret, një pjesë, kanë qenë, kanë votu e kanë brojtë, nuk është që i ka refuzu dikush që gjykatës speciale nga struktura të lorë të atë usikës. Krejtësisht i panevojshëm, sepse unë po të garantoj
që Jakub Krasniqi për dhe se cili ushtar i ushtrisë shqiptare të Kosovës që ka marrë ftesë deri më tani është lajmëru edhe Peshërasin për shembull, edhe Trexhep Selimit, po kemi pasur edhe raste të tjera, se s'do thotë që se cili ushtar i UÇK-s që i konfirmohet akt akuza duhet definitivisht edhe detyrimisht mu arrestu edhe me shku në Hagë, do thotë me përcjellje me aeroplana special që pibin në Prishtinë këtu, po situatë normale është që të ftohen dhe pastaj t'ju tregohen akuzat që janë, pastaj është çështje e prokurorit, a do të kërkon ndalimin e tyre që apo do të kërkon eventualisht ndonjë mas tjetër apo mund të ketë edhe gjykime prej lirisë për shkak se e mira e kësaj gjykate mund të jetë nga se në tribunalin e Hagës për ish Jugosllavin askush nuk ka mund të gjykohet nëse s'ka qenë para burgim. Do të thotë ka qenë obligative me qenë para burgim çaja zgjat gjykimi. Pastaj nëse të lirojnë kthehen shtëpi, nëse dënojnë rrin edhe pak në Hagë, jo po do vënë të tjera, kështu që me ligjin për gjykatën speciale mund të mbrohen edhe në liri apo eventualisht me masa të tjera që janë shumë më të buta. Kan hin gjynabrë me Jakub Krasniqin, po kan hin gjynakta tant. E ata që ja u kemi dhënë na pushtetin, që janë gjykata speciale që neve asina vetë, neve ma, përveç jemi të obligum që policia e Kosovës bëj sigurimin edhe të këtyre policëve të prokurorisë speciale, edhe të, do të thotë, për mas me pas eventualisht ndonjë, mas me thonë, trazin, po ndonjë shqetësim matë madhë, jënë qështje të sigurisë për policia e Kosovës, edhe pse është e lejume, asë një veprim nuk e lojnë me ndërmarë, për shkak se shumë e thjesht nuk i besojnë. Do të thotë, gjykata speciale e jona nuk i beson policisë tonë. Çfarë situata? Gjykata e jona speciale nuk i beson politikanëve tanë edhe gjykata speciale më thojza e jona nuk i beson, ama bashkë kërkujna që i fletë shqip. Heq asnjë. Zoti Kashi, e përmendës që po raportojnë që nesër ose mas nesër mund ndodhe edhe për presidentin janë Fashi, zoti Veseli, edhe figurat të tjera të larta. Sa më në mendoj për deri sa se do raportu si gjykata speciale tha kërkën ende prova shtes për akta akuzën dhe presidentin Fashi. Dy njoftime i kemi pasin. Po, tash sa më në mendoj, po kërkën prova shtes e nesra të kërkot ose të arrestuot edhe presidentin. Këto janë bombardime të medjave të caktuara, spaku në një medium sot që ka dalë, do thot në kohën ditore, unë kam lexu, dikun ka mes dita ka dalë, apo pak ma vonë, por kjo është marrën prej një mediumi të Shqipërisë, dhe koha ditore s'ka faj, sepse mediat e kanë qitë punë. Pastaj, në orë të mbrëmjes themi, ka dalë pashtu një medium i Shqipërisë, i cili paralajmëron që ditën e nesërme, apo pas nesër që do të ketë situatë të njëjtë, apo të ngjashme me atë që e patë sot zot Jakub Krasniqi, apo Recep Selimi, këta thonë që në bazë të burimeve të tyre, që situata mund tjetë e tilë që edhe këta kanë ftesa, sepse këta akuzat janë konfirmu. Ndërsa ja që thashtë që ndërlidhet me media tona, ishte një lajmë që prokuroria, respektivisht gjykata, e ka këthy në prokurori akt akuzën dhe i zëtit Thaçi dhe zëtit Veseli në plëtsem. Do me thonë kështë që bjem poshtë opcioni informatës që nesër mund të merët presidenti... Fidan, asë njëna për informatave nuk janë kredibile. Nuk janë kredibile. Absolutisht jo, këto janë spektakle. Tonë përbojnë a spektakle. Dikur që përbojnë spektakle në bazë pozitës që e ka marë, dhe të troli që e ka marë në medium, dhe pasaj medium e tona e shpërndajnë dhe gjithkush e shpërndajnë, për shkak se është tepër aktuale, sa do që është e rëndë dhe është e dhëmshme, dhe ne nuk e dim të vërtetën sepse nuk kemi njoftim zyrtar të gjykatës speciale. Mu sot ma boni një pyetje një gazetari cili më dok shumë fani apo çesharake, kështu, me qenë se u bë moderne me përdorur si termë anglisht, edhe tha, pse bre vllase kanë paralajmëruar Jakub Krasniqin që kanë me bobastisje, den apo VLN UÇK-n. Do thotë, kjo edhe nivele të tilla që nuk e di që bastisjet nuk paralajmërohen, sepse nëse paralajmërohen, çfarë efekti ka? Bastisja e ka rolin që me zonë diçysh gabimisht, që me gjithë diçka që e përdorin për akt akuzë. Do thotë këto lajme që ishin paradite të mira, që i bie se s'paku në prizmen teme ka qenë një situatë pak ma relaksuse, që eventualisht kryetari i shtetit tonë mas të akuzohet, që akt akuza po kthehet në rishqyrtim apo në plotësim, edhe pse është shumë diskutabile se edhe nëse është ashtu e vërteta, që unë besoj që jo, aty janë 10 pika të akt akuzës dhe gjykata mund të kthehet eventualisht në plotësim njërën prej pikave, dyja, apo trija, apo sa menon që nuk ka prova konkrete, po është tepër e pabesueshme që nuk e ka konfirmu këtë akt akuzë gjykata speciale, po saqisht tuk e ditë që më 24 qershor të këti viti, ata kanë bo publike dhe gjykata
gjykata speciale ja u ka leju që del në webfaqe kërkesa e prokurorisë që kënë se janë të implikuar në tentimin e zhbërjes së gjykata speciale në mënyrë të kundërleqme. E tash, me qenë se ata përdojnë njërë të kundërleqme, gjykata speciale, respektivisht prokuroria, se termet përna përzien, përmunona me përdor vetëm emërtimin gjykata speciale për shkak shikuzve t'juj, pa të repse ashtim tha që i polypë mja vazhdu pra mandatin gjykata speciale. Dhe thot, ne kemi pas një kërkes të ti në cilësine presidentit, jo si Hashim Thaci, po si presidenti Kosovës, edhe pse është personi i njejt apo personaliteti i njejt, po kërkan mja vazhdu gjykatën speciale në mandatin, me qenë se në ligjin për gjykatën speciale, është të thonën që aja vazhdo në 5 vjetë. Po e kemi dhe një marveshën ndërkomtarë, dhe kja i ditë që a i bjen fidan, që Hashim Thaci mire ka një farë mënyre. A i pëthat, mja vazhdu mandatin gjykatës speciale, sepse vazhdu dishka që ka përfundu mandatin. Po, zoti Klimaku, sot nga shëtë AVL USK-s, të që i kemi pas në zyra këtë akuzat edhe për zotin Krasnisi dhe për zotin Selimi. Të karo mi pas mi po këtu akëtë akuzat, të ditë që i advokati AVL USK-s? Unë jam avokati AVL të... Akëtë akuzat e zotit Krasnisi dhe zotit Recep Selimi. Unë jam avokati AVL të USK-s, por sigurisht që unë nuk i kom pa kur këtë akëtë akuzat, dhe zyrtarja apo kryetarja apo kushdo që ka deklaruar, nëse ka qenë, do thot kushdo që ka deklaruar për i zyrtarve të lartë të organizatës vetranëve të UÇK-s, me siguri që kredibiliteti i tij nuk mund të vjen në diskutim. Po çysh i pas ka pa ato akta akuza, unë besoj që duhet ta pyet një atë se nuk ma merr mendja që dikush mundet mi pa akta akuzat si akta akuza. Me pas emra, do thot, me pas indicje që akta akuzat jënë konfirmu, është e mundshme. Po me pa dokumente... Po, Klizotik Linaku për thot që i kemi pa akta akuzat, nuk i kemi di datën, pa akta akuzat ka qenë në zyre me rastin e këtyne... Nëse ka qenë dikush i përfshim tjetër, dhe thot... Këtyne sykanar që i bishin letrat, se u syshin mjegula, këto... Ato tri rastet që kanë qenë gjatë mujet shtator, dhe thot Rufeja është qujtur, personat të pa identifikuar që kanë sill dokumente, unë nuk e di që ata kanë sill akta akuza, por nëse kanë qenë këto akta akuza, atëhere është bo mirë, faktikisht pëthëm që është bo mirë, që në Faton Klinaku apo kushdo i AVL të UÇK-s nuk i ka bo publike, sepse janë njerë serios, janë njerë së luftës, edhe nuk duhet me bo publike, ditë dishka një akta akuzë, sepse nuk është lajmi mirë për kërkon heqë. Do të mirë që si kanë bo publike, dhe unë besoj në kredibilitetin e Fatonit, dhe sigurisht që duhet fjalë të tina ti besojmë, sepse a i paska pa. Unë nuk i kam pa, edhe unë nuk e kam ditë... To më the procenuat në gjykata speciale... Mu me pas që kush ka me qeni akuzun, por akuzas kam pa. Në gjykata speciale thatë që për shkelse në realitetin e venit, thatë që për raportohet që nesër edhe mos mas nesër mundet me shkullet presidenti, kështu për raportohet... Jo, unë për thonë që na faktikisht... Cenimi shtetit, që ka mundet për marë mjane tjetër? Po flasim për akterët kryesorë dhe shtetënorë, edhe shqirimtarë dhe krejtë, me kësi skena, bombastike, sfarë ka ndodhë sot, da i zotit Krasnisi që ma këta akuzat cëllat konfirmonë në orë të mbramja të natës, për deri sa deputetit së shefi grupë parlamentarë të vetëndohë zotë Recep Selimi, është më nëna një mbledhje, trasim telefon si zotë një, që ka ndonë një avë në ashme në qoftë, se vesë në ndonë një skenari t'il, i kemi 80% të njerëzve bështetazve të Kosovës në një gjykatë speciale, edhe jesëm të në mshirë Abdullahotit, ose të tjerve, cilë tek ka ora 4-5, fillumë me dhonë të shëndrim, për ato që ndodhë kemë rena venit, që kanë qenë ma shumë të qëtësum, apo fitot Trump, ja Bajdeni, që ka ndodhë? Cenimi ju thatë shumir, po cenohet shteti, shtetësia e venit. Cenohet shtetësia e venit, po... Që ndodhë në sigurin, kontore, në sigurin... Po nuk ndodhë kur gjerë që jarë zakonshme që së pritë. Unë prapë për thëmë, qëta e në akterët e njej që e kanë votu, apo e kanë stimulu... O pritë, në ashtë ajo me një të nëlarë, s'ka qa shkurt me një sabak, ku shkejt njerës të bortën për i venit tomë. Në kemë subre, mësme për menemna, se të na pëthu për i dhënë. Jo, jo, mësme për menemna, për deputet, për shamull të Kosovës, që ka votu në 2015, në tash kur ja marrin shok të halë, veç qas janis me kajt studio televizive, dhe thot është dishka që për mu është jo serioze, edhe atëherë, edhe sot, se nuk e kom di që gjykata speciale do të veprën kështu, po gjykata speciale ngrit veç akuzë dhe akuzat trana, dan nuk kemi formu një gjykatë speciale për kundërvajtje, dhe mona ke qitë rypin, a mës ke hinë semafor të kuqë. Këto e në për krime lufte, këto e në qështje serioze, që lëkundin shtetsin e Kosovës, sepse për jesim dami është kriju. Një saba, për shosh, për ti merë krejt njerës për i venit tonë. Se është ditë që ka me ndohë, se ka pritë kërkur që mëndet me shku meni sabak, krejtë kanë mi marë visu, edhe këtu bojnë, që shtojnë, kërës është marë sa kënjera mitë bojnë vale. Kërës dhe që e ka lezu
raportin e senatorit Zvicran Dick Marti, i cili bazamentin e ka pas edhe në librin e Karla Del Ponte, që këta udhëhecit tanë kanë bëhë hajgare me ta, e ka ditë që një ditë mundet mu thirë edhe mu marë në pytjen që farë dhe lojtë cilësis, atë dëshmitarit, apo dyshimtit, e pej dyshimtit mu shëndru në takuzum. Do thëtë, kërkuj nuk duhet mi arë befasi nëse ka pa jamën e vetë, në raportin e Dick Marti që pse për makuzojnë. Po për takuzojnë që ke formu një gjykat vetë edhe ta shkon një gjykat, do thëtë shkon hangë edhe pastroje që ato që Dick Marti që ato rana që i ka qitë e që na nuk kemi qenë të fort, nuk kemi qenë asë vullnetshëm, bile ka pas aludime që s'ka të bëj me mu, po ka të bëj me ty, edhe këshu kanë lujtë, do thëtë këta tanë, e tash është përjetësisht i damtum shteti i Kosovës dhe jo që përveç që ata janë si individ, do thëtë sigurisht që fati individuale është shumë i rëndësishëm. Edhe për strategjinë edhe pra pavinë. Edhe fati shtetit Kosovës është shumë më i rëndësishëm se fati secilit individualisht. Pa fati dhe shteti dosh pa dosh është i lidhur për sta individ, se sta individ e kanë bërë këtu ku jemi. Po krik, po pajtomi në ti, po ti në vete shka ndodhë, edhe unë e po të regoj që i zndodhë bashkë kur që heqë, edhe në, sepse, kjo gjyka... Ndo, vajtonë aspekt që në politikë, kryo të momentum i rrimë, rebur dhe u t'i kini... Po krik, po krik, por nuk është një befasi, sepse s'po na vje prej Hanës, a s'po na vje prej Marsit, dhe thëtë momentin që ke votu një gjykat speciale, që i ke ngrit ata dy gishta, ti e ke di që kanë me ti Marsi ta, sepse raportit Dick Marti, se ki jam një nastiasone, sepse me na marë mu edhe ty, besoj që s'ki shdollë kur gjënë, ashtë ati kushë dhe ish gëzu pak. Pa ta kanë po emin e vetë, para se me votu gjykatën speciale, sepse raportit Dick Martit është i 2011-es, ndërsa gjykata speciale e kemi formu, fatkecish, 2015-en. 4 vjetë kanë mujtë me këshyre emin e vetë në raportin e Dick Martit dhe prape kanë votu. Të thotë, këta një farë mënyre, a i dhe në diqysh si kur më smekonë, okej, edhe... që formën dikush dishka një gjykatë kundër vetë vetës, rruzëvim të kësorë, unë s'këm pa, s'këm ledzu, e s'këm ni, po besej që asë që komeni matutje. Për qëtë arsye, për thëmë, që nuk ndodhë kur gjë heqë, mundet me shmu shfaqë pak nësi, trazira definitivisht nuk ka, mund me pas protesta individuale apo grupore, sepse gjithmon e kia ta, ma e menjë së të thashtë filim... Jësë, në tonë grupore, nësot se ndodhë të një arrestim i një garniture, kryesore, që në shpëndohem në cita aspektet, në cita partit politike. Meni Saba për një avdit, dy avdit, ndodhën krej këtu arrestimin. Lej shka folin avokat, lej shka folin ata analistat edhe juristat. Pas analistat, jedin si s'ba... Veç goj që apë të dhloja ku Krasniqit sëtë, saj po folin me zamër të plast, dhe thot, veç goj që apë të dhloja ku Krasniqit sëtë, qaj është e vërteta 100% jo për 1 milion%. Amunja më njëri pak pi ngarkesave a i nuk ishi akuzum, asu morën, pa i përfull, me zemër të plasë dhe pja u lenë fajnë tanë dhe, jo të hujve. Kuptimin që të hujt, kanë bo presion, por na u dash presionin me, thjesht me absorbu apo me refuzu. Kur shkën ti si deputet i Republikës Kosovës, ma nuk je fidani, ti mas pari një deputet që je përfason shtetin tanë, jo pi përfason i vëtu, një afat kohore, një afat kohore, edhe ta shpejdimi e pasmetës, deri stash ka qeni heshti, për një avdit ndodhin kreti, ndodhi akt akuza ose hetimi president në momentin kërë teke për Amerikë, edhe ka po sëndrime edhe ju dhe të tjerve të dyshu edhe rëshitin e kësoj gjykate speciale në durët atyune që nuk ja dojnë të mire në Kosovës, e ne kemi vëtu këtë gjykate, i kemi vëtu këtë gjykate për mësë me shku në OKB, e më miron dorë atyune që nuk ja dojnë të mire në Kosovës. Prapavia politike, dëmonë, 8 vjetë, heshtje, edhe për një avë deti ki një arrestim ose... Bomi publike ta këtë akuza o për garniturin kërësorë është të të muzit garniturin. A problemi kohor që si pas te që ka informata që pi marrin shpejt edin, edhe po marrin hierarki të lartë të UQK-s, apo është problemi që pse pi marrin? Pse pi marrin të edin vetë? Pse marrin, dim pse pi marrin, se ka ndohë të nga direktu. Ka një renditja atje dhe tash t'i pedin, besej që i ke majt men, me njështë se shumë kënë numri 24 dhe që edhe shumë me fatë dhe shumë pa fatë. Na kemi pas 24 marrë, si 1999, dhe thëtë se cili shqiptar duhet me bët ditlindin qatë ditë. Kur kanë fillu bombardimet e NATO-s, dhe thëtë kundër forcave sërbe, dhe mujnë mu marrë dhe ajë ditë që jemi shliru, sepse o ditë ku shëfitan luftën, NATO-ja me Sërbinë, dhe thëtë më sëpërbu hajgare këtu. Po, momentin që janë bë publike, që më 24 shkurt të këti viti, janë ngritë dy akt akuza, pasaj akt akuza e tretë ka qenë, dhe thëtë aja që është për men, edhe që është thonë për zëtin Hashim Thaçi, tash po del akt akuza e njëra prej akt akuzave, dhe thëtë që se kemi ditë fare, për zëtin Krasniqi, së do murë vesh në orët e vona që i thati për Recep Selimin, së pibje, 4-5 akt akuza që mrena një periude kohore për rreth një muja për dë që ju bënën publike, dhe strategjie gjykatës speciale, kur i thirë edhe e kanë adha ta një farorarit, dhe thëtë bojnë mua betë t'yne, që sigurisht që edhe ata japin logari atyne që kanë formu jo, pa atyre që i finansojnë që janë
Bashkimi Evropian, Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sepse kemi pas edhe një neglizhencë totale që na kemi menu të gjykatës speciale, po duket që ata kanë formuar dosje dhe kanë formuar akt akuza, të cilat në prizmën e prokurorëve, që mu shumë frikson që krejt prokurorët janë amerikan, ata thjesht me asnjë kusht nuk dojnë me humb asnjë rast. Dhe prokurorët që janë amerikan, nuk janë rastësisht amerikan, që mos më mujt na me thonë që amerikan po na bojnë me inati, do thotë, sepse prokuroria akuzon, avokati mbrojnë dhe gjyqtari do të me pru një vendim të drejt dhe të leqëm shpresojnë që tjetë ashtu. Kështu që prokurorët Amerikan nuk mundet kërkosh, he, që janë gjallë dhe që janë shqiptar, me thonë për a i bojnë vala me i natë. Te kompetencët nuk i dim saksisht deri kush kon kompetenca, po më sot arrestime edhe po më irritim të njerës. Së kanë sot se moment kur t'i konfirmohet edhe presidentit, akta kuza, mushu, këta zotnit, me shku me pak sistuata, mu i me pak sistuata ndaj presidentit. Nuk ma mërmenja që është e nevajshme, a mujnë, kërkush se ndalën, me qenë se dhe presidenti është i akuzuar, edhe nuk ka nëjë nëndë pësa që matu që presidentin nuk përbëjka me arrestu, e Jakub Krasniqin përbëjka. Presidentit nuk përbëjka me a konfirmua këtë akuzën e Recep Selimit përbëjka. Të thëtë të tënë krejtësisht të barabartë. Edhe një ushtari ma i thjesh nëse lejohet me thonë një UÇK-s, edhe një general, edhe një burshtetas, edhe një kryetari shtetit, nuk ka imunitet në raport me gjykatën speciale dhe kur gjej shtrej nuk thash. Besoj që këta i zhdasht mas shumë ti me dit ata, kure kanë votu ligjin për gjykatën speciale dhe krejt janë para kësaj gjykatën speciale të barabart. A ka tentativa të individve të saktum që janë të akuzum edhe që menojnë që kanë me qenë të akuzum që mi ikë gjykatën speciale, po, edhe është njerëzorë mërë me gjithë një rrugë që tjeshtë më speqin atje. Në qëllë se vazhdojmë me këtë rritim që kësë që kemi pa sot dhe përshka përna imrodhë për ditët në vazhdim mërëna këso jave dhe jave në ashme, edhe ta njerëz mirë në arrestohen, a lemin kuptu kjo shpici, kjo rritim i shpet që kemi pa sot dhe vendime dhe gjyze, lirime, pse jo, të shpeta dhe përfundimin e kësoj gjykatë në afat, nështë të për një vjetë mu kry, krejt të rastët e kësoj gjykatë. Në sot se vazhdojnë me këtritë. Unë nuk mund flasë në mën tindi vetëve, dhe thotë tas njerit prej këtyre, që i kemi në gjykatë speciale, edhe ata që kina mi pas, po ka dhe ide dëdëve, që të shkojmë të krymë këtë farpune pak ma shpejt, dhe sepse ideja, supozimi dhe besimi i ty në është që mujnë mu liru, dhe thotë që gjykatat do të bjenë përfundimisht akë gjykime liruse, dhe janë relativisht tri, pare kanë, mu dokë mirë, po dokën edhe mu këthy pra politikë. Që kjo është ideja e disave për i këtyre, cilët edhe janë të akuzum, apo do t'jenë të akuzum, dhe mua abete private. Po, të një potizës, mina mi thonë, mirë, po, të kjo, rritmi shpetë, është përmenë, që i tendet vjetë mundet me zxatë jetimi. Po, une për të thëmë... Edhe njerëz mërana. Jo, une për të thëmë që rastet e krimeve të luftës, një mesatare është 10 vjetë. Për atë arsye dhe thash, nëse kam thonë të ti, nëse jo për thëmë, që unë besoj që gjykata speciale, edhe do të kemi punë me këto minimum edhe 10 vjetë e arshme. Se këto 5 vjetë s'pi numrojmë heqë kushtimisht, për thëmë, se kanë qenë stand-by. Dhe thëmë, kanë kërgjë. Me kitë rritëm, se vazhdojnë me kitë rritëm, që ndodhi sot që për nëjmë rrotë. Një gjykatë, do të thëtë fillën, si kur me këto që i kiti këto, do të thëtë përbalë që i kemi një gjykatë fillën me një gjykim shkallë parë, këto që përbalë kur gjë nuk është me ditë, po qëka është me ta dashtë, pasta e gjykata e dy që aludon në gjykatën e apelit që përët punojmë diploma me porosi dhe baklava, edhe e treta që aludon në gjykatën speciale që përët pare me pasë se shneta shkon e vjen. E ta shneta shkon e vjen, mund me zgjatë dherin 10 vjetë kush e duran në gjykatën speciale. Do thëtë, po a mujna me ndryshu diçka, unë besoj që mujna, po ja është që me mirësi, do thëtë me shku me ju lutë pa këtyne shteteve miket Kosovës, që me formu një gjykatë speciale për krimet sërbe, apo mundru që shu mandati kësaj gjykate, edhe mi përfshi ato krimet trishtu se sërbe që janë derin gjenosit, dhe thëtë se na të gjithë pedim. Hej, deklarata të këtyne jave të fundit në emisohen në Sërbi, edhe del krye parlamentari, njëri ma jo afert i president Sërbis, thëtë, ju bon tjere poplit, mos kalëzëni ku janë varezat, edhe buri, qele, gojnë, aspi Evrope, e prej asë institucioni... Na unë këtë ditë... Kjo ditë është për me majtë menë, por në majtë menë këtë ditë dhe për do arsye tjera, sepse nesër është 4 vjetori i vrasis Astrid Deharit. Dhe thëtë është 5 nëndori. Edhe përbon 4 vjetë prej që kanë vrasë Astrid Deharit në Mrena në Burg. Po përta garantaj, që ta politikan tonë, që i një në televizora, edhe në ka një heret dalin këgjësit fuqeshëm, ja një deklaratat e tyne, që kena me kërku, kena me formu një gjykatë speciale për krimet sërbet derin gjenosit, ndaj populatës civile shqiptare që është e vërtit. Po ata në pasin shkru veç që ka e sa këm shkruane, sot, të ti, për mi majtë men dhe emre dhe dhe data,
ndërkombëtarëve, atëherë më mësëm të kur bërë në emision, veç mu ishën me dokumentuarin, që kanë bërë një kërkes dikon, apo përveç mu habetet kafeve, për me formu një gjykatë ndërkombëtare. Shka mu i me posë tash, na, se po të kemi prapë të gjykatë ndërkombëtare. Krimet që i ndje krimet sërbe, për shkak se, me 3 gusht 2015, ta tonë kanë votu veç për krimet të supozume të UÇK-s, që pi bjeqi, këta nashta dhe kanë menunku me ditë në halucinacione, që dikush ka kry edhe kry me lufte që në besej që asë një ushtarë UÇK-s. Argumentet mjaftushme për shumë liki, kry parlamentare Serbisë i Bontiri. Ti kërkohet që dhe Serbia ta kryon një gjykatë të tillë speciale. Po, une, jo në Beograd, se na kemi po në Beograd, ku shë ndenu e që shë ndenu. Jo baja, që sharafi, a jeshtë që sharafi se... Po, që amuj me po në këto, ku ka argument ma matë, ku ishë zëvëndë si Slovena dhe Qëvisit, kry parlamentari Serbis, dhe li kërcën njerës, të të skalzoni ku jam varezat. Kur ti marsh, ajo është skandalozë, është trishtu se me deklaratat e tyne që japin, po kur ta marsh, në numrin formal të gjykumve në Beograd për krime sërbe, krimet e Serbisë, Kosovë, me numra ata na kanë mujtë, sepse kanë gjyku shumë ma shumë që ashtu formale, po bashkësia ndërkombëtare i ka dë numra, që ata dikën e kanë denu, është qështje që kërkush se dina janë na për burgje, apo janë na për pushime vjetore, po me numerikisht ata na kanë mujtë. Na nuk kemi mujtë me fuqizu dhe se s'kemi desht, me fuqizu sistemin juridik, edhe për që ata jemi situatë ku jemi. Shka mujtë me bërë? Definitivisht unë pëthëm se dija fjale duen, t'i shvydzojmë pra sta me që tanë, Amerikanë, apo do thot edhe të tjerë të shteteve mike, ato shtete bre që kanë bombardu Serbinë, edhe të krijojm një gjykatë ndërkombëtare për krime sërbe në Kosovë, meqense nuk ka gjykatë ndërkombëtare më që merret me sërb, edhe me krime sërbe, me ushtar, me policë, me paramilitar sërb nuk merret bashkërkosh. Do thot Serbisi gjykojnë, as i akuzojnë, te na veç ne huptu dhe ne i kusha, dhe nëse si ki nashta 10 vetë me time, edhe gjykatë ndërkombëtare ma nuk ka. Momentin që jam byllë, gjykata ndërkombëtare për krimet luftës në ish Jugoslavi, Tribunali Hagës, ma sërbë nuk e pas të akuzumë. Edhe si gjykatë tjetër ndërkombëtare, këmi quve që që në apri. Slobodan Miloševićit, i let i liru. Shefi propagandës, që është një farë plëtsimi zavëndësit, e PR-it, let i liru, sot asë qeverisin në shtetë. E zavëndësi u që kësët dyshohet edhe tjere për krimi lufte. Do katastrofë. Kjo më kuptues se gjykata e Hagës nuk ka kryer deri në fund punën e vet. Asaj Beogradit, po flasim për standard 3 juridik. Atëherë çka do të më bë? Po tash çmendjeri është standard gjykata në Serbi. Në 2015-ën, do thotë këta që po thonë qëllimisht po thonë me tesha të shtrejta dhe të mira, zare pas kanë harruar se kush ka kryer krime këtu. Edhe kanë votuar një leç kundër vetvetes. Tash këu bjezhetoni, mas 5 vjetëve po thonë okay me pasditë që është çështo, atë do thotë me ditën e sotme, pasditë që është çështo se kisha votuar këtë gjykatë speciale. Këta kanë mirë pishmonit hala se kjo është vetë fillimi i punës gjykatës speciale. Do thotë ju ka thonë ambasadori amerikane Tina Kajdanov, kuptimin mos u friksoni se i keni veç 10 akuza. Po në qatë 10 akuza, nuk janë 10 njerëz, po dhe me qenë një njeri, se këto kitë bëjsh, do thot, me dëmtimin e themeleve të shtetit, sepse këto themele të shtetit Kosovës janë kriju edhe me UÇK-n, edhe me bombardimet e NATO-s, po mas shumë ti me luftën e popullit, populli ka vujt, populli ka luftu, jo veç individ saktum. Mirë po, kur gjykata speciale arrinë në hierarkin matë lartë të UÇK-s, do thot, i fundit, edhe shpresojmë që tjetë i fundit, po s'ka me konë, kur e akuzon edhe vetë Recep Selimin, do thot, në ditën e sotme, hierarhi e shtabit përgjithshëm, ata veç kanë arritë thuja se të gjithë që t'i kenë, ose në nënhetime, ose në akt akuza, dhe thuja se të gjithë komandant e zonave, do thot, të UÇK-s, bashkë me shtabin e përgjithshëm. Do thot, ma kese se që ka që këta në 2015 nuk kanë ditë me bo, se që kanë bo. Edhe është qështje e tyre, është shumë letë tash është me full dishka tronë për ta. Po më besoj që me qenë se kanë qenë thojza, qashtë meqëm, me formu një gjykatë speciale kundër vetë vetës, ne këbohen pak matë meqëm, edhe ne të shfrytëzojnë gjitha mjetet juridike, edhe shtetet tona mike atje ku përshkojnë e ku së përshkojnë, më shkojnë më në Bruxelles se marron të shku bëdi hava, dojnë me në marru edhe një shtetë, do të të mërana Kosovës, qujtur Zedni, që i bje një Republika Sërbës ka mërana Kosovës, që pi bje, që ka gjitha po ka kuptim bre kë shteti jonë me ka njerë që një leqë. Vashtu e vashtu vizitën për dhe risa... Po më pëthëm që këta nuk duhet me leju, nuk duhet veç me vajtuna, nuk duhet me kërkuna asë një ohje pej Sërbis, asë nuk duhet me bo negociata me Sërbin, sepse na kemi shku në rikverzbe nësë është fjale duhum. 2010-ën, gjykata ndërkomtarë, se kretë përna lidhe dyqysh me Hagajden, gjykata ndërkomtarë në Hagë, e ka pranu që Kosova ka pas drejt me shpal pavarësin, respektivisht nuk ka qenë kundrështim me norma ndërkomtarë. Na, me një herë, mulli se më spojdhënojët Serbia, 2011-ën, mulli negociata me ta. Po që a kime negociu për shpitane, se qatë moment fidan,
që ti lejan me negociut me muë për shpinë tane, besoj që një dhomë të amarë. Si do mos jeni advokat. Zoti Gashi është na simi pas. Jo, jo, larga soi, jo, larga soi. Aludimi ke shumë i qartë. Zoti Gashi kishte na simi pas ndër mision, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit për festë. Patriota kishte kreca për këtë mision për sonte, dy herë mjaft deri në fund muajit kemi një pas që shto të martë vetë mërkurë me orë prej orës 10. E nesër kthehemi pranë terminit ton tregull. Deri nesër natën e mirë ju pres në orën 10:00. Deri nesër zhumnir. Shihemi nesër.